4 persona janë lënduar si shkak i një aksidenti që ka ndodhur sot në orët e para të mëngjesit në Prishtinë, ku të përfshira ishin dy vetura, njëra nga policia e Kosovës. Rastin për Klan Kosovën e ka konfirmuar zëdhënësia e policisë Kosovës për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti. Ahmeti theksoi se personat e lënduar janë dërguar për tretman mjekësor, teksa shtoi se me rastin po merret një siti i trafikut rrugor. Sipas Ahmetit, informatat për këtë aksident të ndodhur në rrugën Bill Clinton në kryeqytet i kanë marrë sot në mëngjes rreth orës 3. Rrezik për aksident kam pas